Grecia ndërmori procedurën e rimbursimit të 750 milion eurove për FMN me propozim të bankës greke nga një fond urgjence e institucionit dedikuar nevojave të jashtëzakonshme, njoftoi një burim i saj. Bëhet fjalë për një iniciativë të guvernatorit të bankës Janis Turnaras për të dalë nga bllokimi, theksoi njëti burim. Ministri grek i financave Janis Varoufakis kishte theksuar pas një takimi me homologët e eurozonës se çështja e likuiditeteve ishte shumë urgjente për Greqinë, pasi vendi rrezikonte të përballej me mungesën e tyre brenda 2 javëve, ndërkohë që Athina dhe kreditorët nuk kanë arritur një marrëveshje për financimin e vendit. Ai theksoi gjithashtu se Eurogrupi nuk kishte gjykuar të arsyeshme bisedimet mbi problemin e likuiditeteve, duke preferuar të insistonte publikisht mbi progresin e bërë.